Gjithsi, jo vetëm për rastin specific, po. Me qep. Amon. Po që ka të drejt, po i kur ikja bën vija ato. Ska. Shash kjo. Ska më telenovel. Se tre kënd që është një figurë geometrike me telebri. Ti se mendon kështu, po. O zemër, ti e aty nuk e di pse. O zemër, nuk i kërkoj fare këtë gjë. Kjo po, e kërkon po i shijon. Jo, të betohem. Se kërkon, se kërkon po i shijon. Të betohem në Zotë që se kërkoj. Se kërkon po i shijon. Se unë këtë raport me meritorin e ka pas që ditë në parë. Nuk është e shkruajuar tani. Meritoni fillimisht është shoqëruar me direkt me mua, është personi tjetër që është futur në mes. E di dhe unë që e ka pas shoqë. Unë jam pas parë që ai. E pa që ishte personi më i afërt, i jemi patëm debatin edhe u fut. Pastaj i pëlqeu, u ngjitsi riq. Kujtohet që i thosha... Edhe është vështirë me heqëri që i kujtohet që i thosha me hitonit, më s'ma hapa ne e vështirë. Ke skifo është ajo. Edi pse e pata se ishte orci. E kështë lënë orci. Te astego e kështë mëshyë. Ishte më e bugra sot. Si tha Arbri, tha, je boj një kazano. A ishte na varë. E ka t'i gjuar. A ty ka vdek të gjithë. Kujti tha kazano? Meritoni, se na e kënë halonë. Ne ja kemi thënë kazano. Po se supozohet është halli ati dhe i si jep drejtime, kuptan? Po që drejtime do jam? Po s'ka, nuk ka shanse, nuk ka shanse ta thysh o qërin ti me meritoni. Jo, nuk po them. Ajo është, aji është qumë me norma. Të hidhet për pjetë, të bëjt qëfar të dojtë, të nuk ka shanse. Dhe shofi kur të dalim jashtë. Ta mojtë, më në hikë në to. Jo, dhe shofi kur të dalim jashtë që nuk thyje do të shëqëria. Dhe këtë si konfirmim në këtë aspekt, po të them. Që do të kuptoj që jemi vërtet shumë shokë. Sa herë do jenë divërcu njerëzit dhe ri martu e martu dhe risa dalim jashtë, apo të dalësh jashtë. Jo, a kishtë në aspektin që ka vërtet shëqëri të sinqerët. Po, sa e ndoshta këtu nuk e kupton. Ato persona mund t'jenë dhe mund të mos jenë në këtë aspekt. Do të kesh këshu, dhe këthet 400%, a është në lojë. Është gjithë kohës në lojë, edhe kur bërë i sigur prek, edhe gjitha. Sa po mësën të që është diçka vërtet, që përdojnë të këtu ka në vazhdua? Po, me ndoj që të pëlqenë vërtet ata dy. Po, kjo po. Edhe unë e mendoj këta. Po, po. Po, edhe unë mendoj një skandja të arve që e shumë të madhe. Pëlqenë, po, pa tjetër. Sa janë tu janë shumë, djehen shumë vjene pra një njëri tjetëri. Po, se bështë e fare. Me i toni po, po, jo. Ti thua që a i jo? Unë mendoj që po. Ti thua që a i jo? A jo. Që bërë i këtë? Qa u bërë? Vërtet? Që që i gjithë thëmë? Qa u bërë? Jo, po këllisja kjo thëmë. Të këtoj, të këtoj, jo me i normal. Si e shëf vest? Të, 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 nuk ka afekcion. Da e asoj. Si e shë është pjesë e lojës. Ajo është që përqenë në bërë. Ja, nuk me ndaj që është. Ja, ja. Pëlqenë, pëlqenë, se për ndryshe, shikose nëse flenë me dikë, i pëlqenë, se për ndryshe nuk flenë. Po si me fletë me një person që s'pëlqen, si do e bëjë? Pas bojë, mërë njerës për loj, ti nuk e denë për loj, për famë. Tash, Rike, dhe te, nuk je që tash në trek, në industri. Jo, nuk më më ndoj që pëlqen. Njerës për famë, për më bo këngëtar, për më bo artist, për... Ju jeni vetë në industri që asë bojë, na bojë që është... Jo, e vërtet, është e vërtet. Po që se ti... Dhe kanë, si unë më ardhë, më ndoshtë... Duke, duke i njohë meritoni, nuk do bënte kur... A e ti e ti dhe... Duke, për aj sa e një meritoni nuk dhe bënd të kur diçka që nuk i përqenë. Jo, me është normal, e kuptoj, është e prit, nuk është befasi. Nuk është befasi. Vogël, për... Nuk prenoncojmë më për qita. Po e kuptoj di shikimi, po kuptoj pra shikimi të një palitja. Si s'kuptojnë, kuptojnë kur diçka është e bukur. Nuk zonë të pranojnë net. Kuptohet kur diçka është tamam dhe kuptohet kur janë skena prapë. Po prandaj në prime i them, rrimë ose reagon, le të flasin me të në vini natë. Po lejo e të flasin. E shikonë mërë, ti të rejtë. Bravo, le dhe ne atë. Ti të naqesh, kur së duan më, po të shtohen. A janë regull të me vetë të ndërë. Se më roza driqe, po unë që jam. E, po le të flasin. Kjo ka i natë atë e pjesë, mërë kuptojnë.